ADN është bashkimi i tri gërmave që shënojnë tri shenja të mëdha: art, demokraci, natyrë. Kjo është ëndra e çdo shoqërie. Një emision mbi aktualitetin e javës. Ngjarjet kulturore. Që shënjuan hapësirën publike. Dhe një reflektim se si po sillemi me natyrën. ADN nga Iliri Zeiri. Mirëdita. Ky është emisioni i parë ADN, Art, Demokraci, Natyrë për këtë edicion, i 89-ti në radhë dhe ky është viti i tretë i transmetimit. Unë jam Iliri Zeiri. Ju falenderoj të gjithëve ju të nderuar teleshikues brenda vendit dhe ju jashtë Shqipërisë që më keni ndjekur në transmetimin satelitor. Një falenderim të veçantë edhe për të gjithë ju që më ndiqni në rrjetet sociale dhe në YouTube veçanërisht. Përpjekja jonë për të sjellë një ligjërim ndryshe dhe për të afruar këtu përfaqësues të botës akademike, profesionistë dhe dietarë që nuk gjejnë hapësirën e mjaftueshme në publik, është pëlqyer nga ju dhe edhe këtë edicion do të vijojmë me këtë synim. Këtë vit emisioni ADN do të transmetohet në RTS1 çdo të hënë në orën 15 dhe do të ritransmetohet çdo të martë në orën 23:30. Është një nga shkrimtarët e njohur dhe një personalitet i kulturës shqiptare, i medias dhe i politikës. Është pasardhësi i katërt i një familje që ka lënë gjurmë në historinë e kulturës shqiptare. Romani i tij i fundit, Komploti, ka tërhequr vëmendjen njësoj si botimet e mëparshme. Ai është Ben Blushi dhe me të do të bisedoj në pjesën e parë. Në pjesën e dytë do të kemi një të ftuar që vjen për herë të parë në ADN. Ai është geolog, alpinist dhe hartues i artave geologjike të Shqipërisë. Profesor doktor Kujtim Onuzi do të jetë në pjesën e dytë të emisionit. Por në fillim komenti im. Komentin tim unë e kam titulluar Bektashint, Shteti dhe Delirantët e Patriotizmës Akshamit. Nëse bëhet një propozim me një vlerë që e kalon gjendje normale të sendeve, dhe nëse ky propozim vjen prej figurës më të lartë të shtetit shqiptar që është kryeministri, të gjithë kemi të drejtë të hamendsojmë, të shohim çfarë ka të mirë e çfarë jo ky propozim. Cili është qëllimi i tij? Përse bëhet, çfarë mirë na vjen prej tij dhe ku dëmtohemi e kështu me radhë. Kryeministri shqiptar ka hedhur idenë që urdhri Bektashi, i vetmi që ka selim botërore në Tiranë, të ndrojë status, pra të njihet më shumë, të jetë një entitet juridik me status informal të një shteti. Arsyet që ai sjell në vëmendje janë vlerat që ka ky urdhër në hapësirën e besimeve botërore dhe sidomos harmonia fetare mbi të cilin ai është ngritur. Ideja e kryeministrit vjen nga një kontekst tjetër dhe lidhet sidomos me imazhin e shqiptarëve, të cilët, megjithëse janë pasardhës të Gjergj Kastriot Skënderbeut, i cili si asnjë hero tjetër në mesjetë u shpall kampion i krishterimit. Megjithëse janë pasardhës të Nën Terezës, shenjtore së famshme që ngjizi veprën e saj si mishërim i mëshirës kristiane të Jezusit. Megjithëse në historinë e tyre nuk kanë pasur asnjë konflikt fetar, ndërkohë që praktikojnë katër besime fetare, megjithëse janë ndër kombet e rralla në Europë që mbrojtën hebrejt nga shfarosja naziste në emër të një kodi moral që sot paragjykohet nga Europa,
Pra, me gjithë këto vlera, kjo Shqipëri sot dhe imazhi i saj paraqiten krejtësisht të deformuara. Për europianët dhe të tjerët, ne jemi një vend musliman në zemër të Europës që eksportojmë krim, mafje dhe korrupsion. Këtë imazh në një pjesë të madhe e kemi ndërtuar vetë dhe për hir të së vërtetës, qeveria socialiste është përpjekur ta korrigjojë me sa ka mundur dhe ne sot po i paraqitemi botës me një imazh pakës më të ndryshëm. Jo vetëm pamja e ndryshuar e vendit, zhvillimi i mbreslënës, paqja dhe harmonia, siguria dhe oazi europeist që kemi krijuar në mes të Ballkanit, por edhe politika e jashtme dhe protagonizmi i Edi Ramës ka lënë shenjë dhe ka ndikuar për të ndryshuar imazhin e këtij vendi. Në këtë kontekst, Rama bën edhe propozimin për të ndryshuar statusin juridik të urdhrit Bektashi. Ajo që dua të them në këtë rast është se entiteti juridik shtetëror i këtij urdhri nuk ndryshon asgjë në përmbajtje. Sepse shtetet të tilla njihen si entitete muzeale më shumë apo si vitrina dhe pushteti tyre ndodhet në shpirtin e njerëzve. Territoret që kanë institucionet e kulteve në vendit tonë, nga pikpamja juridike, janë zotërime që u përkasin vetëm atyre dhe si të thuash bëjnë pjesë në shtetin e tyre, ashtu si kundër edhe territoret që zënë ambasadat. Ajo që ndryshon në këtë rast është vetëm statusi juridik më i lartë, më i ngritur dhe mundësia për të njohur e promovuar më shumë. Nëse religionet e tjera si katolicizmi apo ortodoksia dhe islamizmi kanë një qendër, siç thot me të drejtë Rama, urdhri Bektashi nuk ka një të tillë dhe kjo qendër ndodhet në vendin tonë. Kjo mundësi e artë duhet shfrytzuar për të ngritur në një stad më të lartë këtë besim që ka lidhje edhe me historinë tonë. Nëse e lexon sot me vëmendje fletoren e Bektashinjit të Nainfrashërit, që në një farë mënyrë është teksti i shenjtë i këtij urdhri, do të vëresh se ai është një manifest i shkëlqyer i tolerancës, dijes, harmonisë dhe panteizmit. Aty ka më shumë tolerancë dhe më shumë kode perëndimore edhe se në Bibël. Çfarë të keqe do të kishim nëse ai teksti i Naimit do të njihej këtë etutje nga e gjithë bota, meqense do të shërbejë si libër i shenjtë i këtij besimi, sepse ashtu e shpalli Naimi. Në atë kontekst, gjenden të bashkuara të gjitha principet deiste dhe iluministe. Mirë po ne shqiptarët vuajmë nga një sëmundje e vjetër që është amnezia totale. Historia jonë është një përsëritje e vazhdueshme e gabimeve, sepse ne asnjëherë nuk e përfillim të shkuarën tonë si një të tërë që na përket neve. Jemi mësuar që ta hedhim në erë me dinamitin e fyerjes dhe sharjes të shkuarën tonë dhe të nisim gjithnjë nga e para. Rimarja e kësaj narrative të harruare të nënvlerësuar dhe dëshira për ta ringritur atë në lartësinë e një vitrine politike botërore është një gjetje adetare sepse bën një përpjekje për ta ridimensionuar imazhin tonë dhe për të gjetur rrënjët e vërteta europiane. Naimi, Hoxha Tahsini, Sami Frashëri e të tjerë lindës të mëdhenj që e zhvilluan veprimtarinë e tyre në zemër të Stambollit, ishin edhe iluministët e parë. Dhe nëse sot kultura turke ka edhe shenja të qytetërimit perëndimor, kjo ka ardhur edhe në sajt kontributit të këtyre kolosëve, sidomos të Samiut e të Hoxha Tahsinit. Bektashizmi, gjithnjë është quajtur si kriptokristianizëm, si një besim që mbulon konfliktin fetar, si një mundësi për të shmangur fundamentalizmin. Të mos harrojmë problemet që na kanë ardhur nga besimet që i kanë qendrat e tyre jashtë Shqipërisë. Sot, kur kriza që ka shpërthyer në lindjen e mesme rrezikon të ndezë edhe një herë konfliktet fetare, promovimi këtij urdhri nga një vend si Shqipëria, që është një model për harmoninë fetare, jo vetëm që e ridimensionon kuptimin dhe imazhin për vendin tonë, por bëhet edhe në një farë mënyre për të promovuar vlerat e paqes. Po ashtu, në anën tjetër, përballë luftës kulturore dhe identitare që po trondit SBA-t dhe Europën, një propozim i tillë është vetëm një fllad i lehtë paqeje në një botë që po shkon me shpejtësi drejt luftrave. Ky ishte komenti im. Dhe tani me të ftuarin e parë, zotin Ben Blushi. Si që thash, në pjesën e parë, kam të ftuar mikun tim të vjetër, një nga shkrimtarët më talentuar të brezit të ti, një nga personalitetet më të njohura të kulturës shqiptare, një emër që sa herë sa e përmend, më kupton të krijon më një herë imazhin e njeriu të kulturuar, apo të asaj që quhet në anglisht high class me fjalë. Ai është Ben Blushi, Ben, mirë se erdhe në ADN. Kënaqësi i lirë që të takoj. Tashi, me ty mund të rrish ne të tëra për të biseduar, por me për shkak se siç e di ti emisioni është e ka kohën e kufizuar, unë do të bëj shkurt një panoramë, një paraqitje për teleshikuesit e mi dhe pastaj do të fillojmë drejt për drejt me çështjet për të cilat unë jam interesuar të dëgjoj mendimin tuaj.
dhe do i lutesha regjis pamjen 3 dhe strishën 1. Romani Komploti është botimi 10 i Ben Blushit. Ai ka filluar krijimtarinë letrare me vëllimin 100 ushtar, mandej me romanet Jetosh në Ishu, Otello Arapi Vlorës, Shqipëria, Kandidati dhe Kryeministri, Eset Politike, Hëna e Shqipërisë dhe letër një socialisti, si dhe libri me portrete 41 sekrete. Ben Blushi është nderuar me çmime të ndryshme letrare, si çmimi Kurt 2015, si eseist i vitit për Hëna e Shqipërisë, çmimi Europian për letërsinë 2014 për romanin Otello Arapi Vlorës, çmimi Lumos Skëndo 2022 për librin 41 sekrete. Së fundi, Ben Blushi është kushtuar edhe artit fotografisë. Për një periudhë të shkurtër i provon të gjitha rolet në jetë. Ky është shënimi im tash i dashur Ben. Por nuk identifikohet me asnjërin. Imazhi i Blushit sot është ai njeriu të zgjuar, shkrimtari më i talentuar i brezit të tij, artist, gazetari rendit të parë, i lindur jo për drejtuar turmat, po për të razuar shpirtrat dhe idet. Stili i tij në jetë dhe në art mbështeten mbi paradoksin, irracionalen, ironinë dhe sarkazmën. I ngjet më shumë konicës dhe satirës fishtiane. Në letërsi lëvron në zhandrin e romanit refleksiv filozofik në cilin vendin më të madh e zën përfundimet gati-gati filozofike, thënie të kundërshtuese dhe paradokset e treguara si teorema. Nuk e pëlqen dialogu në roman, ndoshta edhe pse në jetën e zakonshme e ka të vështirë të gjej bashkëbisedues. Mirë se erdhe në ADN. Mersi. Tashi, dua të filloj më një herë me pyetjen e parë. Unë kam zgjedhur një foto dhe do t'i lutesha regjis foton 1. Trashëgimia. Dhe kam vënë re i dashur Ben dhe strishën 2. Si që shikon, kam bërë një kolazh me këto 4 foto të njerëzve të tu, do më thënë babai, gjyshi, gjyshja që jeton akoma, stërgjyshi i mamas dhe ju vetë. Më duket sikur juve Simon Shuteriki, pra Dimitri Shuteriki, Kiço Blushi dhe ju. Nuk jam i sigurt, por ju jeni rasti i rrallë në kulturën shqiptare, ku përkushtimi adetar ose përkushtimin adetar dhe pjesëmarrje në kulturë keni trashëguar në 4 breza. Është edhe Kristoforidi në mes, më duket, sepse edhe Kristoforidi në degën tuaj përfshihet edhe Kristoforidi, duke parë të gjenealogjisë, si e çmoni vëmendjen tuaj ose si e çmoni ju historinë dhe traditën. Dhe si shpjegohet që shtëpia e gjyshit të mamasue dhe ajo e Kristoforidit në Elbasan janë të kyqura? Për këtë edhe mund të mos... Po, do më thënë, a e shikoni këtu, a ka një lidhje, do më thënë, kjo pjesë e Shqipëris me të gjithën? Besoj se po, sepse unë zë kisha pasu këtë pasion për të shkruar dhe për libret, për gjithësi, për kulturën, për artin, që ose zdo vjen nga e familje që është marë për një kohë shumë gjatë me arte dhe i ka dhënë shumë Shqipëris, besoj, në lëmin e letërsis, historiografis, edhe të alfabetit. A i është sërgjyshi im, Simon Shuteriqi, nga Elbasani, njëri që në vitet 1908 ishte delegat Kongres në Manastiri, dhe të ku vendosë fakt alfabeti jonë, edhe që në i kuptim në ndau nga vota e lindjes, nga alfabeti arabë, që propozoj se mund të kishim në atë ko, edhe njëri që ka marrë pjesë në gjitha të levizjet, si tu është, demokratiket kohës. A ishte nipi Kristoforidit, dhe pasaj gjyshi im, Dimitri Shuteriqi, a i ka një vërmitari gati 50 vjeqare, po më gjërë 7 vjeqare, njëri që unë e mbajmë sa kam lindur duke lexuar, duke shkruar. Edhe besoj që nga të radhët njërës që i ka dhe nga shumë shkrimit shqip, në kuptimin që ishi njëri që ja dedikoj jetën përveç letërsi që kështë pasion, hulumtimit shkencor. Studimit. Pra, a i kërkon të rrënjë të Shqipës aty ku ishin, ose ku nuk i dinim që ishin më fakt, më sakt. Shqipës para Buzukut, a vitin 1300, 400, edhe më herën se kaqë. Edhe besoj që ka arritur të në lërë një vepër që dhe provon... Dhe sot unë që e ndjeka të lëmë se jam jasa i fushë, nuk është ka përcyer ende. A i besoj, arritit provoj sa ishte gjallë se Shqipja shkruar para Buzukut. Po. Edhe nuk është pak për ne, se jemi kom me shumë komplekse, komplekse në aport me vetën dhe me fqinjët, si të gjithmonë nga kanë thënë se ne kemi shkruar Shqipën vonë. Pra kemi folur vonë, kemi shkruar vonë, edhe kjo ka vënë diskutim në rast, shumë rast e të pare tona komtare. Pasaj babaj, që nda para... Babaj është edhe miku, ka qënë dhe miku jitë. Nga miku jotë, po. A i fakt, u morë gjithë kohë jetë me lërësi, me publicistik, edhe jam shumë krenarë që
arriti gjithë në çosh të vërtetën. Pra, sido të ishte puna, babai im ka thënë të vërtetën në çdo rast, përveç se ka lënë një trashëgimi të madhe filma shkinografik, ndoshta disa nga më të bukurit që janë prodhuar në Shqipëri si skenarist. Mua më vjen keq bile që një libër i tij i fundit ndoshta duhet të jetë, nuk e di çfarë është ai, është një lloj ditari që ka me ose një bashkëbisedim që ka me nipin dhe rëndesën me fëmijët. Ka bërë disa nga ato, po, ka një bashkëbisedim me fëmijët e mi, në sakt. Me kuratër që janë sepse ai njihte botën e fëmijëve në mënyrë të përkëtur. Është kujtimi mrekullueshëm për fëmijët e mi. Ajo, ai ka, domethënë ka peshë më të madhe se sa kaq, se sa aq dhe më vjen keq ai nuk është për atë libër nuk është folur. Dhe ndoshta është edhe fajin që nuk kemi marrë asaj. Kanë kod vështira për rrethin këto. Kanë qenë edhe mbeten, për fat keq. Tashi unë duhet të kalojmë tek pyetja e dytë, i dashur Ben, dhe në këtë rast kam kaluar tek kemi kaluar tek foto 4 dhe foto 6, sepse kur bisedojmë për librin, un kam zgjedhur është një Pavel Koslinski, Koslinski në Mosgaboj, është një karikaturist polak, me disa nga karikaturat e tij do t'ilustrojmë edhe bisedën tonë. Dhe strishën 3. Vim tek libri Komploti që unë e kam këtu. Ja që është ky këtu. Libri Komploti, sipas meje, është një vazhdim më i thelluar dhe më i plot i temës tënde të preferuar që është dekonstruksioni i stereotipive dhe i klisheve me të cilat jemi përpjekur ta tregojmë të shkuarën tonë. Interesi yt shkon më larg dhe përfshin narrativën globale. Mirpo ajo që unë vërej është se ti je mjeshtër për të lexuar realitetin dhe detajet apo ngjarjet dhe personazhet e tij me dëshirën për t'i transferuar ato në të shkuarën sipas principit se historia është një përzierje, një përsëritje e mërzitshme. Këtu ka mjaftuar një detaj, ardhi i Afganistanit në Shqipëri. Çfarë ndodhi në atë çast me ju? Po dy fjalë, ky është romani im i fundit, fakt. U bë gati një vit që e kam botuar, vjet në nëntor. Edhe jam i kënaqur për shkak se është pritur mirë edhe ka qarkulluar jo pak në Shqipërinë, në Kosovë edhe në kudo ku lexohet shqip. Edhe vazhdon të jetë libër relativisht në mod, edhe pse ka një vit që është botuar. Çka nuk është shumë normale në Shqipëri, sepse absolutisht. Për arsye që s'ja kemi kohë të diskutojmë, tirazhet e librave janë kanë rënë shumë edhe lexohet gjithmonë më pak. Megjithatë ky libër është pak më shumë se lërësi ndoshta, dhe kjo është mënyra se si e kam konceptuar, e kam lexuar. Përpiqet të shpjegoj si mund të jetë Shqipëria në vitin 2044, 20 vjet më vonë. Kjo pak nuk është lërësi shumë tipike, lërësia zakonisht flet për të shkuarën ose për të tashmen apo. Po. Është pak rrallë ka libra që flasin për të ardhmen, se të parashikosh të ardhmen është shumë e komplikuar. E gjithmonë mund të shkrihesh aty ku nuk duhet. Mund të thuash një science fiction ose po nuk është ashtu. Ky është fiction natyrisht, është fiction. Nuk është science fiction, është më shkencë, por është fiction. Një fiction. Një fiction që më ka lindur mua. Social fiction themi. Më ka lindur mua në si thosh të më ka ardhur si ide kur shkoja në Shëngjin para 2 vjetësh. Shkoja shpesh në Shëngjin, e kam thënë të, për të bërë fotografi të afganëve. Në vitin 2021, në Shqipëri erdhën 3000 nga afgan që ikën nga terrori i talibanëve. U strehuan në Shëngjin dhe u shkoja shpesh aty për të bërë fotografi atyre. Edhe duke biseduar me ata, i ditë mendova se nëse ata nuk ikin nga Shëngjini, mas 10 apo 15 vjetësh mund bëhen shumicë në Shëngjin. Duke marrë parasysh që ne jemi popull që emigrojmë shumë. Pra ne kemi humbur gati 1 milion e pak ndoshta. Popullsi në 30-40 vjet. Dhe këtu më lërë të vazhdoj unë, aventura ju, e do më thënë, fantazia juaj që në këtë rast, ashtu si në librat e tjerë, si tek, do më thënë, të jetosh një ishull apo arap i Venedikut, fantazia juaj pasaj, ka që kam jaftuar, më kupton, dhe për të paraqitur, për të kredur një histori dhe për të marrë që andej, personazhe reale, po për t'i vendosur ata me rolet e reja që ju ngarkon ti. Dhe në këtë rast, një nga këta, çfarë ndodh me i fjalë me dinamikën, si thua, ose me narrativën e romanit? Po unë e bëj këtë, kam qef të marrë, si thush, mobilet vjetra, ti pastroj, ti heja të plurin e kohës, ti vë pak lak, pra jam i lloj marangozi, ose një marangoz që merret me antikuare. Në këtë kuptim marrë personazhe të vjetër të historisë, që kam të gjallë, sigurisht, edhe i fus librat e mi. Aty i ngatroj me njëri tjetër dhe i krijoj një fabulë. Këto kam bërë paka shumë të komploti. Ka disa personazhe reale aty që rikthehen në kohë tjetra ose nip stërnipat e tyre. Edhe këta sigurisht krijojnë një fabul. Një fabul që parashikon, që përshkruan. Siç thash, një përplasje mes afganëve dhe shqiptarëve mas 20 vitesh. Unë kam thënë libër dhe s'duhet bëni një gabim kështu politik se
këto më kushton gjithmonë. Unë humb shumë lexues për shkaqet e mia, për shkak se njerëzit i marrin tërësit, i them. Pra kam thënë që do doja që kjo që kam shkruar mos ndodhte. Po. Pra kam bërë të paralajmërim për çdo keq dashës. Shiko, ne të kuptohemi, më kupton. Edhe nuk besoj se do ndodhte natyrisht që po, që sepse do vi ditë, kjo është gjithë një fantazi dhe nuk besoj do vi një ditë që 500.000 afgan të kenë konflikt me 1 milion gjysmë shqiptar. Por nuk e parashoj Shqipëria mbas 50 vitesh ndoshta, apo pak më shumë, nuk duhet vënë që kemi sot. Është sigurt që si çdo vend evropian, ne mirë po keq dikur të futemi në Evropë. Patjetër. Do kemi komunitet të madh të ardhurish, që mund të jenë afgan, mund të jenë sirian, mund të jenë vietnamez, mund të jenë bangladeshës, mund të jenë italian. Ne nuk e dim ç'ndodh. Sepse po është sigurt që është që ne nuk do jemi më 5 milionë banor. Apo 10 milionë shqiptar. Kjo është e pamundur. Kushtet për mënyra edhe e rritja e popullsisë mund të parashikohet. Patjetër. Pra do jeni vënë të marrë emigracion, që sot ka, po të flasim me shumë shqiptar, ka nevojë për fuqi punëtore. Dhe edhe kanë filluar të vinë. Pyetja e këtij libri është si do arrijmë ne të bashkëtojmë me rasa të tjera. Ne kemi qenë një popull shumë homogjen, edhe i pa mësuar me ne kemi qenë gjithmonë vetëm, pothuajse vetëm. Edhe malet, gjeografia jo na ka ndihmuar që të jemi të izoluar. Nga janë kemi male, nga ana tjetër kemi det. Edhe ndoshta këto kanë siç kanë qenë dhe një bekim për ne kanë qenë një lloj mallkimi të tij, po patjetër. Se nuk na kanë dhënë mundësi të televizit, të japim vetëm me popullin e tjerë. Na kanë dhënë kënaqësi që ti, na kanë dhënë kënaqësi që ti jemi të izoluar dhe të mbrojtur në thojza. Kohët kanë ndryshuar, pra njerëzit nuk lëvizin më, mali nuk dukesh një pengesë, se ti e ka përcen me avion. Me avion. Apo deli nuk është një pengesë, e ka përcen me një anije. Kjo nuk ka qenë mundur 200-300 vjet përpara. Kështu që tani që Shqipëria është hapur, është e padesëdhshme të marrim emigrantë të tjerë. Për arsye që na duan ne dhe duhet atyre të vinë. Kështu që kjo, si thosh, ky ballafaqim, zotëra përplasje mes kulturave të ndryshme, mbetet për të parë çfarë vendi të prodhoi. Në çfarë tensione sociale apo kënaqësish kulinarie apo erotike apo artistike apo estetike do prodhojnë të vend. Do jetë Shqipëria një vend shumë interesant mendoj për 50 vjet, për 60 vjet, që ndoshta ne të dy ndoshta nuk e di do të arrijmë apo jo. Ju e keni quar fantazinë, domethënë ky është komploti me pak fjalë. Ky është komploti. Këtë tregon. Ky është komploti me pak fjalë, por ky është komploti, si thua, kjo është ana korniza e komplotit, se brenda pastaj aty lëvizin. Mirë, aty pastaj. Dhe aty nuk kaq ju ka mjaftuar ju që të parodizoni pastaj edhe disa nga këto topikat me të cilat është ushqyer shqiptaria, të themi kështu. Ne kemi një problem të madh sipas jush që kemi problemi kombëtar të pazgjidhur. Ju keni, domethënë në libër ka sentenca, ka gjetje se libri letërsia jote i ngjet letërsisë Voltairit, më kupton, edhe i merrte subjektet diku tjetër dhe flisë për Francën e kohës së. Ju flisni për Shqipërinë e sotme dhe për Shqipërinë historike, pikërisht duke, si thua, duke demistifikuar, dekonstruktuar topikat që kemi, topikat apo klishet e historisë sonë. Dhe paradoksi është këtu që ç'të keq e ka që një ministër i mbrojtjes, sepse një nga këta Abdullahin ju e bëni ministër mbrojtje afganin që martohet me një me pagjinë. Shqipëria na dy me një 500 katolike. Normal që ato do kishin një vend në qeveri. Po. Pra këtë e bëni ministër mbrojtje. Ne kemi pasur ministër grek. Po, patjetër. Ata ishin 0.02% e popullsisë, kemi pasur që bëni një ministër pakicash. Absolutisht. Pse mos kemi afgan ose mund të jetë vietnamezë, nuk e dim. Koran. Mund të jetë edhe kështu. Sot qeveria italiane ka emigrant të zi që kanë ardhur. Po, ka që mjafton juve dhe pastaj për të ndërtuar një qeveri të tillë, ju duhet një kryeministër dhe ata e merrni nga një periudhë e historisë së Shqipërisë, nuk është aq e largët, që është Fico, Rauf Fico, që është një personazh historik. Që me qëra fjala të tregoj, Rauf Fico është një kushuri i familjes time. Ah, okay. Gjyqja ime që ndrove në nxorë që parë në fotografi, është një Fico nga Ruggero Castro. Është gjallë 101 vjeç. Është gati duke mbushur se kaloi 100 vjeç këtë vit. Edhe ja. Mineveri, po. Ai është i Fico. Okej. Okay. Edhe babai i saj dhe Rauf Fico, i famshëm, personazh që un kam. Ka qenë një diplomat. Ka qenë diplomat i mrekullueshëm. Babai i gjyshes time me Raufin ka qenë kushëri të parë, por shumë miq, shumë afër. Mirë, po ju luani me disa të vërteta historike që dhe Rauf Fico unë kam marr si emër. Edhe Stërnipin atje kam bërë kryeminist në vitin 2024. 2024. Po. Edhe kam pas probleme me këtë, ta them shkurt i lirë sepse gjithë Ficatët që shumicën e tyre nuk e njihin fakt sepse ka shumë vjet që ne nuk bëhemi. Ata u mërzitën me mua, po, u mërzitën shumë. Okej. Okay. Në fakt ai është personazhi më i. Ka mërzitur shumë njerëz.
ai është personazhi më simpatik për mua, dhe ti e ke paraqitur me një si thua dashuri kështu të posaçme, për shembull ajo kriza që ka ai në stomak e bën atë një personazh, më kupton, kështu ekselent aristokrat, më kupton. Nuk e harron atë vujtjen e tij stomaku, sepse ajo ndryshon si mendon ai qendrimin. Pastaj një detaj historik aty që, domethënë, simpatia e Hitlerit për të kur e takoi që paraqit letrat presidenciale. Kjo është reale. Kjo është reale. Tjetra pastaj ka dhe një, jo, më lër se ku dua të shkoj. Ju keni shfrytzuar, ky është një detaj historik që dihet. Dihet gjithashtu që Abdullahi që ka ardhur këtu është një pro amerikan. Muhamed Durrani që ka. Që është ministri i mbrojtjes. Po. Është pro amerikan, sepse për këtë rast, për këtë shkak iku. Atëherë ç'të keq që ka që një pro amerikan dhe një që donte Shqipërinë të mos marrin përsipër zgjidhin çështjen kombëtare, parodizoni ju. Kupton aty. Këtë kam thënë, por kjo është një linjë e librit. Një nga linjët e librit është kjo. Pra pse zihen afganët me shqiptarët në vitin 2024, sipas meje? Po, kërkojnë referendumin. Jo, sepse afganët kërkojnë të marrin Shqipërinë kontroll. Shqipërinë kontroll. Dhe si duan ta bëjnë këtë? Shqiptarët duan ta lënë. Duke ata pretendojnë. Ata thonë që mi shqiptarët ne do bëjmë diçka, shqiptarët s'kan bërë kurrë histori. Po. Dhe këtë e pretendon ministri i tyre i mbrojtjes, thotë, unë do shkoj të përfshiroj Kosovën nga serbët. Pra të bashkojmë me Shqipërinë, kështu do bëhet një vend më i madh. Ne afganët do realizojmë diçka që shqiptarët në histori s'e realizuan dot, dhe kështu do marrim ne kontrollin e vendit, do bëjmë një Afganistan të vogël mes të Evropës. Ky është projekti. Dhe kjo është arsye që ka konflikt, dhe bukur është që afganët shkojnë pas të shkojnë Kosovën ose përpiqen të paktën, shqiptarët janë kundër. Shqiptarët janë kundër. Kjo pak është një por shqiptarët vitit 2024. 2024. Por juve nuk ju mjafton kjo, sepse kjo ju duket është një gjellë e vakët, më kupton, edhe që nuk, si thua, nuk e ngop, nuk e kënaqë pasionin dhe fantazinë tuaj dhe hidheni pastaj te konspiracionet e tjera. Domethënë Shqipëria po ashtu është nga ndonjëherë loj ose është një vegël ose është një mjet që është përdoret si loj midis këtyre konspiracionistëve që është një hebre i famshëm që vendos. Janë tre hebrej, dhe historia e Trockit pasaj është një mrekulli. Unë di diçka nga është e vërtet që Trocki ka qenë korrespondent i gazetës ukrainase në Maqedoni dhe ka shkruetur, ka denoncuar masakrat që janë bërë mbi shqiptarët atje në gazetën e Ukrainës. Ky është një fakt historik. Pastaj historia që ndërtoni ju me Asandosin dhe me të tjerët, pastaj ardhja e tij në Shqipëri, fatet e ndërturura, pra kundërturen, hebrejt që janë tre, një që ka ardhur para vite 90, afganët. Ka fatet e tre popujve si thua, afgan, hebrej, shqiptar. Edhe shqiptar. Hebrej, afgan. Domethënë ky teatr që krijoni ju aty, ky teatr që krijoni, që është midis këtyre tre popujve që kanë diçka të përbashkët mes tyre, më kupton, ose i kanë ndërturur fatet me njëri tjetrin, është një mrekulli dhe e mban lexuesin. Domethënë mban lexuesin kështu pezull dhe ajo që më bën përshtypje është kjo tjetra, sepse lexon aty edhe shumë informacion, ka shumë informacion kulturor, të cilin ju e përdorni si një lëndë për të, si të thuash, për të zbavitur kuriozitetin tuaj filozofik. Po si, domethënë si e keni dhënë më shkoqur këtë? Shikoj, mua pëlqen ky ballafaqim i kulturave, i feve padyshim, edhe interesave të mëdha. Edhe lërësinë time, edhe pardje kam folur me një mik, e më tha e lexova librin e shumë politik. Edhe i thash që, dakord, po kjo është ajo që mua më jep kënaqësi. Pra unë nuk shkruaj si një politikan. Shkruaj si një shkrimtar që konsumon edhe konfliktet mëdha politike apo fetare që kanë bota sot. Edhe bota sot më është mbushur me konflikte të tilla. Që nga Afganistani, ka qenë konflikti më i madh i shekullit kaluar, u pushtua nga rusët, u pushtua nga amerikanët për gati 40 vjet. Tani e ka marrë një parti ose një organizatë totalisht fetare, që janë talebanët. Ose çifutët. Pra, historinë e afganëve, historinë e çifutëve, e hebrejve në fakt. Hebrejve. Dhe shqiptarëve të tre këto i kryqëzoi ose në një kuptim i krahasoi. Për shembull, t'ju jap një element që keni lexuar patjetër. Njëri nga këta hebrejnë, janë tre hebrejnë, personajt kryesor të këti komploti, pra ne që u libri komploti, këta ndërtojnë një komplot. Për qëfar? Për të për ndihmuar shqiptarët kundër afganëve. Kjo në fakt ishte paka shumë loja tyre. Në fund fare e dolën. Sepse referendumin shkuan vetëm 14 vetëm duket për. Po, njëri prej tyre, më kryesori ndoshta, ishte nibi i një hebreu, dhe ky është personazhi i real, me emrin Leo Elton, ka jetuar në vitin 1930. Kush historia fantastike. Në kohën e parë mes dy luftëve botërore, 1920-1930,
hebrejt usulën në përgjithë botën, hebrejt pasur, të kultivuar, të lexuar, ky është gazetar anglez, për të gjetur një shtet ku do vendos shteti hebre, që në fund u vendos në Palestinë, siç e dim. Po. Po nuk ishte ky vetëm opsion. Për vitin 1920-1930 mund të shkonin në Amerikë, të gjenin një ishull, mund të shkonin në Madagaskar, mund të shkonin diku në Azi, pra kanë si thua, eksploruar shumë vende bosh, të cilat mbi të cilat mund ndërtohej shteti hebre, për të shmangur konfliktin që kanë ata me arabët, që në fakt nuk e shmangën dot. Një nga opsionet ishte që të vinin në Shqipëri. Ky është i vërtet. Ky personazh vjen nga Anglia, vjen në Shqipëri, jeton këtu një muaj, studion në Shqipërinë, pa popullin sa mik pritës ishte, burime natyrore, etj., dhe shkoi bëri një propozim zyrtar kongresit hebre. Që mbajt në Selanik, mos gaboj. Jo, kongresi hebre në atë kohë ishte kongresi hebre, si thosh, në atë kohë, domethënë hebrejt ishin shtet, ishin institucioni kryesor hebre. Kryesore, qartë, qartë. Dhe i bën propozim në 1935 i thotë, Shqipëria është vendi ideal për të themeluar shtetin e ri hebre. Shqiptarët janë njerëz shumë mikpritës, popull i dashur, pamësisht shumë i prapambetur, dhe ne duke qenë më të pasur dhe më të zhvilluar, sigurisht kemi mundësi të bashkëtojmë me ata dhe ndërtojmë një Izrael fantastik në mes të Evropës. Ata se morën parasysh të propozim, por morën parasysh që shkonin në Palestinë dhe historia dihet. Tani e zëm se do ishin marrë parasysh. Këtu fillon lirësia. Po, pra këtu fillon lirësia. Pra çfarë ndodhte me ne? Çfarë do të kishte? Do na kishin asimiluar? Po, pra, po. Do ishim sjellë ne si palestinez? Do ishim Shqipëria një vend më zhvilluar? Patyshim po. Patjetër. Patyshim po, se do qeverisin ndryshe. Do ishte bërë vend komunist? Nuk e besoj. Pra, këto të gjitha motive për të imagjinuar. Dhe unë i kam libër të. Janë të gjitha në libër. I dashur Ben, duhet të kalojmë shpejt, sepse i shqesë... E di që ke shumë pak kohë, po. Si sa shpejt iku. Më ka bërë përshtypje këto thënjet që shoqërojnë po thuajse fundin, ose çdo kapitull, si thua, ka një përkufizim, ose është si një lloj teoreme. Keni një, sot a quaja, kështu që ndrim pak, po është që ndrim pak i posaçëm për provincialin, kupton. Provincialin e ka pasur Honoret Balzac, më kupton, është marrë, e ka shpartalluar provincialin, më kupton, edhe me keqardhi në një. Po edhe ju... Sa ta ishtë armisht e Francës, në gëneti? Po edhe ju, ama... A i nuk përçmonte asgjë më shumë se një provincial. Si pas ti, provinciali është burimi të gjitha të kjeve të kësaj bote, dhe në përgjithësi provinca me kufizime dhe komplekset e saj ishte lavatrice me madhe karaktereve njërzore, të cilat i shtrythte, i drithte, i përdrithte dhe i thante derin poshtrim. Një provincial nuk ishte asë njëherë a i që ishte, ose a i që mendonte se ishte, ose a i që do të donte të ishte. Kjo ishte teoria e ti për provinciali. Provinciali ishte gjithmonë mashtrues, dinak dhe për heri shumtuar. Njëriu me cimin ishte një orë që bisedonte, i kështë gjitha të i parët e një provincialit për kryer. Këtu është një Raul Fico me fjallë është një... Të e mendive e këtiva, e Raul Fico, a ishte një dendi. Pra një gjysë për gjezi që kështë jetuar gjithë një mirë dhe sigur kështë një përshmim për provincë. Pasaj, këtu ka plot gjerë, Afganët janë optimist, ne jemi të dëshpëruar, thoni ju, ka plot gjërat të tjera. Pasi pas tyre dy vrasjeve, nga cilë dinastia kanë, keni për historinë e Afganistanit, unë kam nxjerr këtu shënimet për librin, të cilat do të më duhen edhe më pas. Keni një, ajo që më ka pëlqyer po ashtu është loja me këto dy superfuqit, me aleancat dhe me dy superfuqit, dhe ironia që për fat keq tashti është në modë për të përdorur. Pastaj për hebrejt, siç e tham, dhe këtu pastaj historia e Leonid Trockit. Dhe ju keni një merit të madhe, sepse historinë e shikoni shpeshe, nga përsëritja e shikoni si një stereotipi. Dhe ideja që ka Trotski për të kthyer edhe një herë komunizmi, më kupton, edhe referendumi që duan të bëjnë ata, është edhe sot e gjithë ditën, si tu është një... Shikoni, komunizmi ka mbaruar, për nuk ka vdekur. Po. E si opcion. Edhe kam frikë se në 20 apo 50 vitet e arshme, ideje për të kaluar në një rend komunist do rikthehen. Për shkak se sa herë bota shkon në polarizim të madh, siç ndodhi para 80 apo 90 vitesh më parë, ide për barazi, të cilat mund të infektojnë edhe parti politike dhe shtete, rikthehen. Kështu që ky personazh këtë qëllim kishte, natyrisht nuk e arriti, por ky është qëllimi i tij. Keni edhe një topik tjetër aty që mua m'pëlqen ta përmend sepse na erdhi fundi, është historia e Pogradecit. Ka tërhequr shumë ky qytet dhe aty mendoni të kryeni, domethënë ju ose aty kryhet një eksperiment që është eutanazia. Dhe domethënë eutanazia është një metaforë që ju e përdorni, si thua, për të futur, për të kallur në dhe një të vdekur që tashmë. Por në fakt ka disa nga ata që kundërshtojnë se thonë që edhe kryetari i bashkisë Elbasanit për shkakun vazhdon të qeverisë ndërkohë që ai është i vdekur, thoni ju. Domethënë
ironia, sarkazma. Eutanazia është tema e madhe sot në botë, në Evropë. Në Evropë, se në botë nuk e besoj shumë, po në Evropë, që është një kontinent pak më civilizuar, pak më emancipuar, është tema e madhe. Edhe unë e kam prekur këtu si një eksperiment social, e kam futur në një kornizë tjetër, por herë apo vonë, siç vijnë gjithë tendencat evropiane në Shqipëri, do vi dhe këtu debati për eutanazinë. Pra, e drejta e njerëzve për të vendosur për fundin e jetës, kur mund të vdesë. Në raste kur ka një sëmundje akute, jo se vdesi se jo e qartë ngjelen në provim. Po kur janë se i votojnë makinën, jo. Po kur pra është e kriteruar kjo punë. Domethënë, vjen viti 2024, janë Krishtlindje, çfarë ndodh në fund romanit? 44. E 44, çfarë ndodh i dashur bën në fund romanit? Komploti pra u materializua në një referendum në Shqipëri, mes afganëve dhe shqiptarëve, se me këtë do ishin me këtë do vendosin shqiptarët bashkë me afganët, pra gjithë popullësia e Shqipërisë ishte me Rusinë apo me Amerikën. Ky është referendumi që sajuan këta tre hebrejt. Tre hebrejt. E famshëm. Referendumi dështoi dhe ky është një thjesht mbyllje ironike, sepse shqiptarët nuk morën pjesë në votim. Po të shkojmë sot në votim dhe sikur të ketë një referendum të çmendur, që të na thresin votim për të vendosur mes Amerikës dhe Rusisë, po themi, besoj 99% do jetë me Amerikën. Amerika patjetër. Tani jemi në vitin 2024, ka kaluar 20 vjet. 20 vjet. Edhe ky rezultat nuk ndodhi. Pse nuk ndodhi? Nuk e dim çfarë ndodh për 20 vjet të ardhme. Pra superfuqit mendojnë që do fillojnë të humin pak peshë globale dhe edhe ato fuqinë e madhështinë që kemi. Siç duket, ne jemi ndoshta i vetmi popull në glob që në 100 vjetë e fundit kemi qenë me 4 perëndori ose me 5. Me 5. Me perëndorin turke, me perëndorin austro-hungareze. Austro-hungareze më pak më vonë, po ata serën shumë. Pa. Me italianët, edhe perëndorishte. Po patjetër. Me kinezët, pa. me rusët, me kinezët tani me amerikanët. Ke provuar 5 ose 6 perëndorit më ndaja të botës. Ke provuar japonez, edhe mongol, s'kishim mundësi të provoni mongol. I dashur Ben. Po këto të 5 e kem provuar. Nuk e dim çfarë ndodh për 20 vjet. Unë ju ftoj të nderuar teleshikues që këtë roman është mirë ta keni në duhet ta keni në librarin tuaj dhe ta lexoni, sepse është një roman që mund ta lexosh me kënaqësi kurdo, dhe ama vetëm ka një rrezik, po e morë për ta lexuar nuk e hiq dot ka dora. Ben, kam edhe dy pyetje të fundit shumë shpejt dhe kështu do t'i lutesha regjist të vendos pamjen gjashtë. Janë disa fotografi artistike dhe strishën 4. Foton 6 strishën 4. Dhe si të lindi këto janë ato karikaturat, jo karikaturat që mendoja unë që do të na ilustronin librin, ja çfarë ndodh me librin i dashur sipas atij karikaturistit polak. Po vazhdoni edhe pak me këtë. Shivësi, çfarë është një mjeshtër? Libri po mbytet. Ata atje që shohin celular, kupton? Dhe këto shitesh ti, është ky. Celulari po e vret librin. Okej, okay, kaloni te pamja 6, ju lutem. Shi sa e bukur është kjo. Është një karikaturist i shkëlqyer. Si u lindi ideja për këtë, beli për të marrë me... Për të marrë fotografi. Me fotografin. Unë merë shumë me fotografi tani, edhe se është një loj arti kompesus. E mba e këtu, edhe kjo fotografi është shkëlqyer e kadares. Pra, përpiqem të shpre, ose njof botën, për mes një arti tjere që është dyshe nga e shkruar. Është fotografia. Në 2 vjet apo 3 vjet që merr 2 vjet, ndoshta. Po 2 vjet e pak që merr me fotografi në mënyrë intensive, dal shumë nëpër Shqipëri edhe kudo ku jam marr një aparat me vete. Mund të kem rreth 60-70,000 fotografi. Edhe kam bërë një ekspozitë fakt, kam bërë ekspozitë para një viti, pa ekspozitë shumë kështu nuk ishte artistike, ishte ekspozitë industriale më shumë, ishte në Ukrainë rastisht. Edhe aty fotografova pasojat e luftës. Pasojat e luftës po. Po shpresoj që në të ardhmen të kem një libër apo ose më shumë se kaq një album, ndoshta me foto, edhe ndoshta një ekspozitë me foto artistike. Unë e kam quajtur pasionin tënd për fotografinë është pasioni ajo që të ndihmon që të tregosh atë që nuk e shkruan dot. I dashur Ben. Mund të jetë. Faleminderit, ishte kënaqësi që kisha këtu, kohën e kishim kufizuar, po biseda unë kam thënë biseda ju mund të zgjat pafund. Faleminderit që ishe na dhe. Kënaqësi që ftove. Dhe tani do të kalojmë në pjesën e dytë. Jam kthyer në studio tani dhe siç ju thash edhe në hyrje, sot kam të ftuar një mik timin që vjen për herë të parë në emisionin ADN. Ai është inxhinier kujtim, profesor doktor kujtim Onuzi. Kujtim, mirë se erdhët në ADN. Faleminderit për ftesën. Unë që kur ju kam njohur ju, jam
si thua, ka mbetur i kënaqur ose ka mbetur i befasuar bile nga puna juaj dhe nga ajo se personalitetet si ju janë pak të njohur për publikun. Në mënyrë që edhe publiku i ADN-s t'ju njohë juve më mirë, unë do të lexoj shkurtimisht një bio tuaj të shkurtër. Dhe do t'i lutesha regjis që të vendosë në këtë rast pamjen nënt dhe foto alpinizmi. Pamja nënt si via dhe foto alpinizmi. Ja, është kjo këtu. Atëre, juve jeni inxhinier geolog dhe specialiteti juaj janë hartografimet geologjike, jeni profesor doktor dhe mjeshtër sporti në alpinizm. Pa. Kini kryer disa kualifikime profesionale, pra kini mbaruar Universitetin e Tiranës, Fakultetin Geologji Minjera, Dega Inxhinieri Geologji, dhe pastaj jeni emruar inxhinier geolog në ndërmarrjen geologjike të Rubikut, pastaj në Institutin e Studimeve Projektimeve Geologjike, keni qenë specialist dhe shefi i departamentit të hartografimeve. Pastaj keni bërë një specializim në Universitetin e Vjenës, një vjeçar për hartografime geologjike të shkëmbinjve sedimentar dhe kristalin. Pastaj në 2008 në Institutin e Kërkimeve Geologjike, specialist dhe shefi i departamentit të hartografimeve, pastaj 2008-2011 Instituti i Gjeoshkencave, specialist i hartografimeve. Pastaj në 2011 në vazhdim Instituti Gjeoshkencave, Energjisë Ujin, siç janë ato, gjitha. Pastaj Instituti Gjeoshkencës, Instituti Gjeoshkencave, specialist i hartografimeve dhe sot jeni në pension apo jo. Pastaj aktiviteti sportiv. Keni filluar që në 64-ën dhe këtu do t'i lutesha regjisë që të vendosë pamjen në foton 8 alpinizmin. Me këtu klubin e turizmit malor, me pallatin e pionerëve, pastaj klubi alpinizmit, shkolla Skënderbej, pastaj klubi alpinizmit Partizani, Tiran, klubi alpinizmit Mirdita Rëshen, trajneri alpinizmit Partizani, 2003 në vazhdim, alpinist dhe trajneri Shoqatës Alpeve Shqiptare Tiran. Ja këtu nuk e di kjo foto, nuk është... Së është e qartë, po kjo është pallatit pionerëve. 1964, ka qenë rreth turist, turistiko alpin, që është atërë, me Luis Shalën, dhe këtu e na duke shku për në Gjinar. Elbasanit. Po, ja ku jam i dyti këtu. Po. Po. Dhe vazhdonim edhe sot me alpinizmin apo jo? Po, jam trajneri ose drejtuesi i Shoqatës Alpeve. Ja, dhe këtu. Po, dhe kjo është në Lur. Ja, këtu me kapele. Me trajneri Myftar Marku atëherë, këtu jena gjitë shkëmbore malin Majnë e Harapit, që të ajo, gjithë shkëmbore, këtu jene në një shpel, në fakt, jashtë Shqipëris, jemi në Itali, afër Bolonjës, kurse këtu është me stemën e Pitkinit, këtu e edhe një grupë alpinistës edhe speleologës angles, faktikisht kjo foto është në Valbon, por ekspedita e tyre është në Lëpush, dhe kanë zbulu njësër shpelash fantastike. Nuk pata mundësi me t'i quë fotot të shpelave që janë asnjë si dinë, si me thonë anglisht, edhe unë, edhe mirë është që ti reklamu. Do t'kemi rasë her pasere që ju do t'i njëftuar her pasere. Dhe tani unë do e t'kalojmë me njëherë të kë pyetja kryesore. Unë me ju jam njohur për mes situash hartografistë të themi këshu. Dhe do t'i lutesha regjisa është i pamjen 7 hartat. Juve jeni shefi ose përgjecësi apo specialisti më i mirë në Shqipëri për hartografin. Si mund të tregojmë Shqipërin geologike për mes hartave? Kjo hartë që po i paraqesi në teleshikuesit ju, kjo është gjithë është harta, si të thuash, geologike, gjithë Shqipëris, pasaj ju më kini dërguar dhe me pjesë. Veriun, Shqipëri e mes me të ju. Si mund të tregojmë Shqipërin geologike për mes hartave? Harta geologike e Shqipëris që është për përdorim për gjithë. Pastaj, kjo është ndërtu nga hartat që kena bërë hartat detalizume. Për para bëshën harta në shkallë 1:50.000, harta 25.000, 10.000 për disa rajone ku ka minerale, pastaj janë grumbullu dhe ka dalë këj produkti. Është produkt shumë i detajuar, është bërë nga geologo tanë, edhe është botuar 2003-in, tashi, po të shikosh. Mbajni këtu këtë veriu, kjo është veriu i Shqipërisë. Po, edhe ne përshemë momentalisht kena tre projekte të financurëm nga Akshi, nga drejtuse Akshi, projekte kërkimore, shkencore, kena projekte bilaterale me Universitetin e Vjenës, Leovenit dhe Gracit,
dhe faktikisht ato vinë tani gjatë gjithë tetorit, do jenë në teren, prandaj isha dhe unë vjen që rakordum për punët që do shikojmë teren, edhe studiojmë këto jeshilet, janë ofiolite, shkëmbim magmatik, një grup, një grup. Ja, këtë doja të më shpjegonit mua, çfarë, do më thënë, çfarë janë, si pas në gjyra? Sindarje geologike janë këto, janë Alpet Shqiptare, kjo pjesa që një, nga Shkodra, funi Alpeve, është Mali Taraboshit, mylle në Alpet Shqiptare, edhe po qikosh aty në Bëramcur, e Sipër janë Alpet Shqiptare. Këto me jeshile, këtu janë ofiolite, shkëmbim magmatik nga masivi Tropojës në veri, deri masivin e Voskopojës në juk. Janë breza shkëmbor që lokalizohen nga juglindja e Shqipërisë deri veri Perëndim. Këto, pastaj vjen zona Korabi, kjo më poshtë, po ta zvogloshi çik. Zona Korabi, pastaj zona Krasta Cukali, zona Kruja, zona Eunike, zona Sazani. To janë zona tektonike dhe me si cilën zonë lidhen edhe mineralet ndryshme. Qëpar, ja, kjo është Shqipërisë mesme? Po. Kjo është, shikoj, jam push, nuk ka se këtë strukturat vazhdojnë. Si. Këto janë gipset e dumrejs, ajo në gjyrë vjollës. Ja, në gjyrë vjollës, po. Janë edhe në Peshkopi, janë si reperat, edhe për kërkimin e naftës. Uh-huh. Kurse në ofiolitet që tashme dhe shkëmbi vulkanik, kërkojmë krom, edhe bakër, kërkojmë hekur nikel që vendosen. Gjithë vendburimet janë të lokalizuar me lojët ndryshme shkëmbore. Për shkëmë në Tiran nuk mund të kërkosh krom ose bakër ose ishë. Do më thënë, hartat që juve ndërtoni janë orientuese pastaj për shfrytëzimin? Po, po, neve bëjmë hartat në teren, që unë bërë në specializimi 91-92 në Austri. Edhe atje mora provojnë edhe korelime geologike Austria me shtetet fqin, me Çekin atërë, ka qenë Çekoslovaki e tjerë, edhe thash që mështë të bëjdojnë për Shqiprinë. Shqipri, këmë bërë gjithë hartat Shqipri Malizi, Shqipri Kosovë, Shqipri Macedoni e Veriu dhe Shqipri Greqi. Janë gjithë të 36 harta që kena korelu ose bashkërëndu me kolegët geologë të këtyre shteteve dhe faktikisht nesë duhet jemë në orë që prezentojnë geologjinë kufitare Shqipri, Macedoni e Veriut. Po, dhe si paraqitet sot, do më thënë, në krahasim me periudën para vitit 90, ky rivlerësim që i keni bërë ju, si thua, çfarë? Shikoj, geologjia nuk ka të si ndryshim, jo epoka e përparshme, epoka tash, geologët janë vëshmëri dhe shkëmbi nuk ndryshon, se ndryshon regjimet ose. Jo, e kam thënë kështu, do më thënë, për shkak se metodat e studimit janë perfeksionuar. Po, patjetër, patjetër. Çfarë ka sjell kjo? Ne, po shikosh, një katror nga këto ka 400 km katror. Një nga ato është në një hartë 50 mish. Ajo ndahet dhe në 25 mish kur kërkohen studime detajuame për me kërku diçka ose vendburim uji ose minerale, bëhen studime më detajuame, në shkallë 11.000 edhe më detajuame 5.000, por zakonisht që të jetë për përdorim. Përgjithshëm, fillimisht bëjnë gjithë hartat në shkallë 1-50.000, sepse shkalla me 50.000 e pranon dhe në i gabim. Pastaj kur do saksi të mëdha, fillon e detajohet. Edhe neve, si të thash, për çdo planshet, 50.000, kemi bërë hartën, kemi bërë dhe tekstin spjegues. Në tekstin spjegues, modelin e kena marë model austriak, pas jemi konsultu që në 93-shit me gjithë geologët, me Fakultetin e Gjeologjisë, me Institutin e Naftës që ka qenë me neve, me gjithë, edhe morën modelin pasi na përshtatet ndarja, sepse gjithë Shqipëria ka 103 plansheta topografik. Kena rakorduar edhe me Institutin Gjeografik Ushtarak, se ne nuk i bëjmë marrë topografinë. Absolutisht. Ne bashkëpunojmë me ato, marrim bazën topografike mbi cilën ndërtojmë hartën gjeologjike dhe harta tematike. Tashi, kam një pyetje më konkrete. Aktualisht ka tërhequr vëmendjen edhe në opinionin në publik, kërkimet që po bëhen në malin e Tomorit për naftën, ka her pas here ka njoftime, u gjet. Ju, nga pikpamja geologike të themi kështu, çfarë keni bënë? Problemi është që me naftën është instituti naftës që merren. Çdo geolog mund të thotë mendimet e veta të përgjithshme, por secili ka dekën e vet, specialitetin më të madh. Studime, sepse sot edhe po të shikosh ka individ që dhe shkojmë atje në skrapashe, do gjejmë flori ose do gjejmë, se bori me pajisje me kërku.
Sot çdo lloj shkëmbi, siç e shef ngjyrë, lokalizohet një lloj minerali. Dhe pastaj ti shkon e kërkon atë lloj minerali. Këtë me thonë drejtë nuk e kam një, për ashtu atë studimin që kam bërë ato anglezët, kompania naftës që po bëjnë. Po. Që por, pritet, ka pas edhe përpara, siç ko themi gjë, edhe përpara geologët tonë të Institutit Naftës, po edhe institutit tonë kanë qenë shumë përgatitë. Të gjithë kanë qenë kuadrë dhe kanë dalë. Kanë dalë kuadrë të rritë, por fakti është keq me e thonë, po shumë kanë dalë në pension, shumë nuk janë edhe, jo vetëm kene, po edhe në Austri, po nuk po rigenerohen studime geologjike, për studime paleontologjike në kësë. Jeni marë gjithashtu edhe keni hartuar me geomonumentet dhe turizmin, po. Ja që janë këtë këtu. Si duhet ta kuptojmë, kur flisni ju, ju keni sjellë dhe hartat të tjera aty, të cilat po, mund t'ja tregoni kamerës. Po, mund t'ja tregoj, po ja i paske nxjerrë. Disa. Shiko, qëllimi, qëllimi, unë jam alpinist, kom fillu që hynë 1964, 9 vjeqë, kush të jenë gjithë tri nga palatë pionerve, kanë qenë gjithë degët. Gjithë degët mekanikë për elektronikë, mësë, që, unë registrova elektronikë. Dalë për jashtë, a ke ishë palatë pionerve, ka qenë një mur alpin aty, edhe ka qenë indjeri Luis Shala, nga themelusit e alpinizmit, po flasin vitin 1964. Edhe aji, rreth atit shumë kalamaj, ikni nga bulevardin, ekskursioni, shkoni në përpusha e malës, në të fort fitoni, e tjera, tjera, edhe hop, në i boni menin në qikërop, shkumë, sa tere, leo është vetëm në një rreth me u registru, pa. U që registru më atje dhe ngella këtu. Por, Palat Pionerve, atër ishe e organizumë shumë bukur, se ne bëshim aktivitete turistiko-alpinistike, malin dhe dajtit e kishim simbol, kishim kalane petreles, një gjitje shkëmbore që të ajo, kishin topin historik, lapidari, kanë qenë atjere, pasaj bëshim aktivitete komtare në lur, organizoheshin lur, në gjinar, në fushin e razmës, në më thonë, kryoheshin nga gjithë Shqipëria dhe dal nga dalë, se këshu filloj, si puna e sportit futbolit nga pioner dhe i tritur, këshu filloj. Pyetja ime është kjo, ne jemi të pasur në minerale, po? Por të varfër ekonomikisht. Pse ndodhë kjo? Po të shikosh, po thuj gjithë shtetet edhe ato dhe përgjë. Kanë minerale dhe janë... Shiko, për mu së përhyrën politikë, për mu është bo gabimi madhë minerat janë zbulu nga geologët, nga inxinerat e naftës, e gjitha to, gjitha e pasuri, mund t'ishe gjetë një formë tjetër, dhe më thonë. Sepse ma e menë, kur ishim në institut, na vishin shitës zarzavatesh, kërkote me marë një licencë për një objekt. Unë nuk hynë në këto, se janë programe, ashus, po unë betë si individ, edhe unë shqetsoj që kam bërë hartën e bulqizë me kolegë tjerë, kena zbulu shumë qfaqje vëndburim e kromi, edhe dikush që është i pasur atje, do të që është bërë me zotësim, po ja, e ke gjetë ti, e ke dhonë ti produktin, edhe... Dhe më thonë, ju mendoni që mënyra e shfrytëzimit nuk e qënë e menduar, nuk e qënë e studuar. Edhe sështë, edhe prapë sështë. Edhe prapë. Edhe prapë. Për shemë që lumë me ishë dritorin e përgjithshëm të geologjisë e minera, Gzim Dauti, në 95-ën shkumë, i mora unë shkumë në Austri, sepse ato ishin të gatshëm me në ofru ndima për minerat, për flasim në 95-ën, dhe shkumë atje dhe se si funksionot e vetë ndërmarja, kishte industrinë e qymyrit, industrinë e hekur nikelit, kishte industrinë e transportit, edhe të kurullës, edhe gjithë to bashkëpunim me njërën tjetit, diqin me fitim 20%. Kurse ne dhëtë dhe t'i rekordosh gjdo vëndëbërim, në thonë. Do me thonë, ju mendoni që nuk e kishte fajnë sistemi që me gjithse jemi të pasur, si tuash, kemi minerale, po, nuk, po jemi të varfër, sepse me sa duke varfërine kemi në... Unë erda nga Austria të ere dhe atje mësosha qarë duhet përmisojmë. Gjithi ideja tak, se bëshim edhe të ere kanale, puse, kotë, po të ashtë duhet të avrasim me një geologu ose ingjineri, që mos të bëjë shpenzime kot për të gjetur mineralin, të që ka metoda, modele më të përparumë dhe gjenë më kolaj mineral. I dashur kujtim, shumë faleminderit që ishe në ADN, shpresoj t'ju kemë përsëri shumë afër, do më tonë shumë shpejt jeni në emision, sidomos kur t'ju vinë miqtë tuaj, kolegët tuaj anglez, atëre do të kisha dëshirë që dhe bashkë me në njërin për e tyre të flisin për spelografin apo shpellat. Tash i dhe me austriak punë shkence, punë geologjie, në rast se keni interes, ne jena gjithë të torin, jena në teren në për Shqipëri. Pa tjetër që do të takojmi. Faleminderit që ishe në ADN. Faleminderit. Të nderuar të reshikues, kjo ishte emisioni 89 i ADN-s. Nga unë Iliri Zeiri, miru pafshim në emisionin e ardhshëm.
ADN është bashkimi i tri gërmave që shënojnë tri shenja të mëdha: art, demokraci, natyrë. Kjo është ëndra e çdo shoqërie. Një emision mbi aktualitetin e javës. Ngjarjet kulturore që shenjuan hapësirën publike. Dhe një reflektim se si po sillemi me natyrën. ADN nga Iliri Zeiri.